For lumturi. Ka një perceptim të gabuar nga disa, të cilët mendojnë se nëse pagzojmë në kishën e shenjtë dhe bëhemi krishterë, të gjitha ankthet dhe problemet e mia do të largohen. Ndërsa përballemi me sfidat e një sëmundje që kërcënon jetën në familjet tona, na vjen ndërmend se vuajtja është pjesë e udhëtimit tonë të krishterë. Për më tepër, sprovat e jetës mund të komplikohen më tej, ndërsa përballemi madje edhe me persekutim për shpresën që kemi tek Zoti ynë Isu Krisht. I krishteri nuk është imunizuar ndaj përvojës njerëzore të dhimbjes, vuajtjes dhe së keqes. Çfarë duhet të bëjmë kur përballemi me një sëmundje të rëndë? Shën Jakobi na udhëzon të ta bëjmë lutjen një çështje me rëndësi të madhe, duke u kërkuar peshkopëve të kishës lutjet e tyre të besimit. Vuan ndonjë nga ju, le të lutet. Është i sëmurë ndonjë ndër ju, le të thrasë pleqtë e kishës edhe le të lutem për atë, e le ta lyejnë me vaj në emrin e Zotit. Edhe urata me besim do ta shpëtojë atë që lëngon, edhe Zoti do ta ngrerë atë. Edhe në pas të bërë mëkate do t'i falen. Etrit e kishës son theksojnë se fuqia në lutje vjen drejt për drejt nga Zoti, dhe ai do të veproj ashtu si që ai dëshiron. Njohja e sovranitetit Perëndis në sëmundje ose në shëndet do të na sjellë ngushëllim. Vuajtja është vërtet e dhimbshme. Ne bëjmë çmos për ta shmangur atë, por siguria e vuajtjes në këtë jetë është një realitet që nuk mund ta shmangim dot. Në ungjillin e sotëm ne dëgjuam për dy mrekulli të veçanta. Në mrekullin e parë ishte udhëheqësi i sinagogës Jairi, i cili vjen i lutet Zotit ton Isu Krisht dhe i thot: "Mësues, eja vajza ime po vdes. Eja dhe vëri dorën që të shërohet." Në kohën që Isu i po shkonte tek shtëpia e tij, një turmë e madhe e kishte rrethuar dhe Isu u kthye dhe pyeti kush më preku. Apostull Petro, duke parë gjithë ata njerëz, i tha: "Mësues, shtua kush më preku? Nuk e shikon se çfarë turmë e madhe është?" Isu i tha: "Dikush më preku, sepse një fuqi doli nga unë." Atëherë ungjilli na tregon se një grua i tha: "Unë të preka." Dhe ungjilli tregon se kjo grua kishte 12 vjet që vuante me një sëmundje hemoragjike, dhe për judenjtë asaj kohe ishte një sëmundje e turpshme, sepse ajo sëmundje e bënte të papastër nga ana liturgjike. Etrit e shenjtë të kishës sonë kanë parë të kjo histori, pra gruan që erdhi dhe e preku, që kjo grua përfaqëson dhe simbolizon të gjithë njerëzimin. Të gjithë ne jemi të sëmurë në forma të ndryshme. Dikush nga lakmia, dikush nga cmira, dikush nga xhelozia, dikush nga urrejtja e madhe, dhe gjithse kush nga ne ka nevojë ta prek Zotin Krisht. Gruaja e ungjillit të sotëm po vuante dobësi të madhe fizike, por vuajtja e saj fizike nuk ishte asgjë në krahasim me vuajtjen e saj shpirtërore dhe psikologjike, sepse ne e shohim se kjo grua ishte në atë që ligje e quan në një gjendje papastërtie, pra që do të thoshte se nuk mund të prekej. Ajo nuk mund të prekte askënd tjetër. Ajo duhej të qëndronte veçmas, duhej të hante veçmas nga pjesa tjetër e familjes. Bashorti i saj nuk mund ta prekte atë, as fëmijët e saj. Ajo nuk do t'i mbante dot në prerë niprit e saj. Një ndjenjë e jashtëzakonshme izolimi. E veçanta në prekjen e asaj gruaje të vuajtur dhe të munduar zbulohet fare qartë nga to pak fjalë që përdor ungjillor Lukaj për të përshkruar skenën. U afrua nga prapa dhe preku cepin e robës së tij. Para se të mund të dëgjojmë, përpara se të shohim, përpara se të nuhasim, ne ndjejmë. Me anë të shqisës së prekjes, mbi të gjitha gjërat e tjera, ne jemi të bashkuar me këtë botë dhe me njëri tjetrin. Dy herë në këtë lexim të ungjillit ne dëgjojmë diçka për prekjen në lidhje me Zotin Krisht, me Zotin ton. Fillimisht lexojmë në lidhje me Isuin se një grua preku cepin e robës së tij, dhe me njëherë rrjedhja e gjakut i ndaloi vetëm me një prekje. Së dyti na thuhet në lidhje me vajzën e vogël të Jairit se Isui e kapi përdore
dhe e thiri duke thënë, vashës qohu. Në të dyja këto raste ka ndodhur diçka fizike. Në fund të fundit prekja është një gjë fizike. Por prekja që dëgjuam sot tek pjesa ungjillore është gjithashtu dhe prekje hynore. Le të reflektojmë mbi misterin e prekjes hynore. Së pari, Zoti na prek në ekzistencë gjatë gjithkohës. Është prekja e Tij që na mban në ekzistencë dhe prekja e Tij është fizike. Çfarë na thot Shkrimi i Shenjtë në lidhje me krijimin? Duart e tua më kanë bërë dhe më kanë dhënë formë. Gjithashtu dhe psalmisti thot, duart e tua më kanë dhënë formë dhe më kanë formuar. Ky imazh nxjerr natyrisht nga tregimi i krijimit në Zanafil. Dhe Zoti Perëndi formoi njeriu nga pluri i tokës dhe i fryu në vrimat e hundës një frymë jete. Këto pasazhe përdorin pra të njëjtën folje, pra të japësh formë apo të formosh. Kur poçari punon argjilin e tij, lë mbi të gjurmët e gishtave të tij. Kjo është mënyra se si Shkrimi i Shenjtë e përshkruan krijimin. Krijimi nuk ka ndodhur dhe ka përfunduar si proces shumë kohë më parë, por vazhdon edhe tani. Zoti na modelon tani. Është e rëndësishme të kemi parasysh se kontakti i parë me Zotin, me fjalë të tjera, është fizik. Zoti na prek fizikisht gjatë gjithë kohës. Nëse ai nuk do ta bënte, ne nuk do të ishim në këtë botë. Prandaj psalmisti na thot: Ti ke formuar të përbrëndshmet e mia, ti më ke endur në barkun e nënësime. Së dyti, biri Perëndis i mishëruar mori natyrën tonë njerëzore. Kjo është arsyeja pse gruaja e sëmurë në ungjill mundte ta prek atë. Kjo është arsyeja që ai mund të shtrijë dorën dhe të prek dorën e vajzës së Jairit. Në këndvështrimin e Krishterë, biri Perëndis ndan të njëjtën natyrë ashtu si dhe ne. Shën Ioani e fillon letrën e tij të parë duke folur për fjalën e jetës, të cilin e kemi parë e soditëm, të cilin e kemi prekur me duart tona. Ai flet për përvojën e apostujve, jo vetëm me Isuin në jetën e tij tokësore, por dhe me Zotin e ngjallur me trup të lavdëruar. Ai nuk u bë një lloj shpirti eterik. Më ndjeni, më prekni, shikoni duart e mia, shikoni këmbët e mia. Vër dorën në brinjën time. Pra ai është fizik. Në misterin e mishërimit, Zoti ka gjetur një mjet për të na prekur në një mënyrë të re. Duke prekur cepin e robës së tij, një grua e sëmur dëshpërimisht merr një goditje të fuqisë hynore. Dhe kjo është arsyeja pse çdo vit në shërbesën e Pashkës, në liturgjinë hynore, pra ungjilli që lexohet, pra në kishën tonë ortodokse, lexojmë për mishërimin. Ne vim tek ngjallja dhe lexojmë për mishërimin. Fjalët mbizotruese të atij ungjilli janë: dhe fjala u bë mish dhe banoi ndër ne. Pikërisht në të kremtën e ngjalljes, kisha e shenjtë mendon për mishërimin e Zotit. Së treti, misteri prekjes hynore është përfshirë në sakramente, në ato që ne i quajmë misteret e shenjta. Misteri prekjes hynore është përfshirë në sakramente, sepse në sakramentet Krishti ende na prek fizikisht. Sakramentet e kishës janë zgjatimet e mishërimit dhe ngjalljes së Zotit tonë Jesu Krisht. Kjo është arsyeja pse sakramentet janë thelbësore për kishën dhe për jetën e çdo të krishterit. Ai së pari prek trupin tonë në pagëzim, ku vetu i bëhet mjet i fuqisë hynore nëpërmjet besimit. Ne marrim atë hirë nëpërmjet ujit. Nuk është thjesht një simbol, nuk është vetëm një shenjë, është Zoti Krisht që pagëzon. Ai prek trupin tonë në mirosjen e shenjtë. Vetë miro bëhet instrumenti i transmetimit të frymës së shenjtë. Vetë dora e tij prek trupin tonë në misterin e fqelisë, po aq me siguri sa shëroi gruan me hemoragji. Duart e peshkopëve nuk janë veç se zgjatimet e krahëve të Krishtit, kur dorëzohet kandidati në gradën e priftit ose të diakonit në misterin e priftërisë. Është dora e Krishtit që vendos kurorat mbi nusen dhe dhëndrin në martesën e shenjtë në misterin e kurorëzimit. Isu i merr bukën në duar, të njëjta duar që ngritën të bijën e Jairit. Në fakt, në shërbesën e Eukaristisë hynore, kisha e shenjtë ndalet dhe mediton mbi duart e tij.
si mori bukën në duart e ti të shenjta, të pacënuara dhe të papërlyera. A i merë këtë bukë në duart e ti dhe identifikon këtë bukë si trupin e ti. Ne e marim atë trup fizikisht brenda trupave tanë. Nuk është një shenjë apo simbol, është një realitet i quajtur sakrament. Në kishën e shenjë, në përmjet mistereve, ne prekim pikërisht Krishtin. Nëse i afrohemi me besë dhe me frikë Perëndie, ajo prekje do të ketë efekt tek ne. Jo të gjithë, të dashur vëllezër dhe motra, që e prekën Krishtin u shëruan. Shëroheshin vetëm ata që e prekin me besë, ata që besonin që nga prekja do të shëroheshin. Ai njëri që arrit të dalloj sëmundje fizike, fillon dhe kërkon mjek kudo. Ashtu si kjo grua, kishte 12 vjet që kishte shpenzuar tër pasurinë tek mjekët për të gjetur mjekun e duhur, sepse nuk ka asnjëri që të vuajë nga ndonjë sëmundje fizike dhe të mos kërkojë mjekun më të mirë. Ndërsa për sëmundjet shpirtërore janë shumë pak njerëz që kërkojnë mjekun. Edhe mjeku i shpirtrave ka një avantazh nga mjeku i trupave, sepse mjeku i shpirtrave e jep gjithmonë mjekimin falas. Zoti e jep mjekimin falas, vetëm kërkon që gjithsekush nga ne të vi dhe ta prek Zotin. Edhe vendi ku ne mund ta gjejmë, ku ne mund ta ndjejmë, ta sodisim, ta takojmë, ta prekim, ta marrim brenda nesh, është vetëm kisha e shenjtë që ofron falas shërim nëpërmjet mistereve të shenjta. Le t'i lutemi Zotit të shërojë sëmundjet e shpirtit ton dhe të na ngjall nga vdekja shpirtërore. Amin.